Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me banorët e lagjes 12 të qytetit mbi programin e saj për rivitalizimin urban të lagjes së tyre. Duma tha se brenda 6 muajve do të normalizohet situata me ujin e pishëm, ku do të ketë të paktën 3 herë në ditë. Ajo shtoi se plazhi nga Currilat deri në Porto Romano do të kthehet në plazh publik për qytetarët dursak. Kandidati e djathtë u shpreh se ndihma ekonomike do të jepet kujdo që i takon dhe se synimi i saj është që çdo familje të ketë të paktën një person të punësuar. Duma ngriti edhe shqetësimin e varrosjes së historisë së qytetit, siç është rasti në lagjen antike në Lulishtin 1 Maj, e cila është betonizuar krejtësisht. Nga Currila deri te Porto Romane, do kthejmë plazhin publik, do kthejmë plazhin që për qytetarët e Durrësit është i veti, sepse nuk ka mundësi që ti mos kesh sot një vend vogël për me vu çadrën. Në 6 muaj do kthejmë furnizimin me ujë 3 herë në ditë të paktën. Atë ndihmë ekonomike të vogël, premtim prej nëna do ta marrin të gjithë. Mjaft më. Ashtu siç kam thënë, që në fund 4 vjeçarit çdo familje duhet të ketë një të punësuar. Duhet ta kishim sot atë Lulishtin 1 Maj. Duhet ta kishim ashtu siç ka Pompein, pjesa tjetër e botës, sepse ashtu ishte. Se nuk ka në botë njerëz që pranon të zhdukësh atë pasuri. Është pasuri e zhdukur. Ashtu siç nuk ka në botë njerëz që të pranon që të fillojmë me standardin e rrugëve elektorale. Me banorët e kësaj lagje, kandidati e djathtë foli edhe për përmirësimin e cilësisë së jetës dhe administrimit të godinave.